Avokati i popullit ka renditur një listë gjatë kritikash ndaj projekt buxhetit 2022, që sipas këtij institucioni nuk përmbush një pjesë të mirë të nevojave më minimale të mbijetesës kundrejt familjeve që jetojnë në varfëri dhe kategorive më të rrezikuara. Mesatarja e familjeve ka qenë 5500 sipas dënave të instatit, për shkak të politikave do të shkojnë në 7700 për familje. Që nevojat e një individi në Shqipëri minimale bazike mbi bazën e shportës janë rreth 18000 lekë për person. Pra ka një gap shumë të madh, një hendek shumë të madh në skemën e ndihmës ekonomike. Përballë deputetëve të Komisionit të Çështjeve Sociale dhe Shëndetësisë, avokatja Erinda Ballanca fajsoi qeverinë për diskriminim të qytetarëve gjatë pandemisë. Vendimi i Këshillit Ministrave për të buluar një pjesë të shpenzimeve për qytetarët për smundjen e Covidit ishte i pamjaftueshëm. Vetëm 2900 kishin përfituar nga receta. Ai nuk i referoi ekzaminimeve detyrueshme që duhet ishin, gjithashtu duhet ishin të përfshira. Derisa doli vendimi i Këshillit Ministrave në nëndor, shumë qytetarë në gjendje jo të mirë ekonomike kishin kaluar Covidin dhe për ta qeveria nuk mendoi as edhe një lloj politike shpërblimi, dëmë shpërblimi të çfarë do lloj, duke bërë në këtë mënyrë diskriminim. Në sintoni me kritikat e avokatit popullit është arrestuar dhe rrjeti për mbrojtjen e barazisë gjinore. Në bazë të studimit Eurostat të vitit 2020, 50.8% e popullsisë shqiptare është në rrezik të varfërisë dhe të përjashtimit social, dhe kjo është shifra më e lartë në Europë, fatkeqësisht. Mendojni se çfarë mund bëj një grua me një ose dy fëmijë, e cila është jashtë familjes së saj, e cila është në një situatë psikologjike të traumatizuar. Mendojni se çfarë mund bëj me 3000 lekë në muaj. Por kritikat në adresë të ekzekutivit nuk janë pritur mirë nga numri 2 ministrisë së shëndetësisë Denada Seferi, që deklaroi rritje të buxhetit për shtresat në nevojë dhe grupet e rrezikuara. Është dyfishuar masa e ndihmës ekonomike, duke pasur jo vetëm subvencione shtesë, por duke u mbështetur dhe duke pasur kopshtin falas, çerdhën falas dhe njëkohësisht duke marrë subvencionin për nxitjen e arsimimit dhe për nxitjen e vaksinimit. Kemi arritur në një pagë mesatare prej 7700 lekë për një familje. Në debatin për buxhetin është përfshirë dhe ish ministri i shëndetësisë Petrit Vasili. Këto skema mbështetje dhe asistence janë shumë tutje asaj që është ushqimi. Një njeriu me pensioni duhet 99000 lekë të vjetra pjesën ushqimore. Studimin e kam, ekzistojnë i keni. Katër pjesëtar familje duan minimumi 400000 lekë vjetra. Ky minimum biologjik është i paarritshëm me këto para. Prandaj themi ne ti bëjmë presion qeverisë, shtyje një tunel pa bërë, shtyje pagesën e koncesionit dhe jep një transfuzion të madh. Së zhdhën për vite me radhë. Gjithë qeverit kanë gjunat e tyre për këtë punë. Por ama kjo jemi një situatë që pandemia është për ditë. Kemi 600 raste në ditë. Po që janë këta njerëz që smrojnë dot nga smundja? Që janë të pa ushqyer? Pas 3 orë diskutimesh dhe debatesh, projektligji për buxhetin 2022 është miratuar nen për nen, vetëm me votat e majorancës.